Ka pyetje që nuk u bën kurrë. Ka zëra që ende kërkojnë të dëgjohen. Një ustim për te kohës. Një bisedë me ata që nuk jetojnë më. Intervistë hipotetike me mua Almiron. Mirëmbrëma. I dashur mik. Sot jemi në një takim ndryshe. Në një bisedë me një nga zërat më të fuqishëm të letërsisë shqiptare. Një poet I cili jetoi pak, por ka lënë pas një ihon që vazhdon të na sfidojë ende sot. Ai shkroi për plagët e shoqërisë, për njeriun e harruar, për urinë, padrejtësinë, shpresën dhe kërkimin e dinjitetit njerëzor. Në një kohë kur mjerimi fshihej pas fasadave, ishte pikërisht ai që e nxori në drejtë. Do të jemi në këtë bisedë imagjinare me poetin që ktheu dhimbjen njerëzore në art dhe ndërgjegje në fjalë. Jemi me Migjenin. Ka fshat që s'ka përdihet, ashtor vëlla, mjerimi. Ka fshat që të met në fyt, dhe të zë trishtimi, kur shef tyrat sbeta dhe sytje shilta, që shikojnë si hije e shtrin durët e mpita. Dhe ashtu, shtrime, mrapateje mesin, të tan jetën e vetë, deri sa të vdesin. E mbita, na jëri, si në qesëndi, therin qilën kryqat e minaret e ngurta, profetënt dhe shenjtën në fushqetat shumë gjyrta shkëlqejnë, e mjerimi mjerfili njen trasti. Mjerimi ka vullën e vetë të shëmtume, ashtë e neveritshme, e keqe, e turpshme, balli që e ka, syt që e shprehin, bust që më kotë munohen të fshehin. Janë fmite pa dije se flite për buzjes, të metunat e fliqta, rrethe për qark tryezës, mi cilën hangri darkën një qeni pamshirshëm, me bark shekullor, gjithmoni pangishëm. Mjerimi s'ka fat, por ka vetëm zhele fun e maj, flamujt e një shpreset shkym dhe të soptum me dalun bese. Mjerimi tërbohet në dashuni e pshore, në përskaje terta, bashk me qej, mica, mi pecat e mykta, të qelpta, të nëjta, të lakta, lakuriqen mishtat si zhan, të verë dhe pisa, ka përthehen njejat me fuqi shtazore, ka fshojnë, përpin, thithen, puthen bustën nakta, dhe shuhet uja, dhe e fashitet etja, nepshin ka përthys, kur mytet vetvetja. Dhe aty, zajnë fillin të martë, shërptort dhe lypsat, që nesër do limen me na I mush rrugat. Mjerimi në dritzën e synit të e kërthini, dridhet po si flaka e mekun qirini, në tavan tymum dhe plot me rimanga, ku hije njerëzish dridhen nër mure plot danga, ku foshnja smume qanë si shpirti keq, tu nuk gjite shteruna të së zezës am, e kjo prap shtatzan, malkon zote dreq, malkon fryt në vet, malkon bar në ram. Foshnja saj nuk qesh, por vetëm lëngon, e ama se don, por vetëm malkon. Val, saj trishtushëm ashtë djepi skamit, ku foshnjen përkundin lot dhe të fshamit. Mjerimi rrit fmi në nhien e shpivet nalta, ku
ku nuk më rrin zani lypsis, ku nuk mund të prishet qetësia zotnive, kur bashkë me zonja flenë në shtretën e lumnis. Mjerimi pjek fëmin para se të burnohet. Don të mësoj, ti iki grushti që i kërcnohet, ati grusht që në gjume shtrangon për fyti, kur fillojnë klapit e etheve prej unit dhe ftyrën e fëmis emulon hije vdekjes. Një stoli e kopshme në vend të busqeshjes. Një fryt, kurse piqet, dihet se ku shkon. Qashtu, edhe fëmia në bargdheut mbaron. Mjerimi punon ditë e natë, tu i vlu djerë sa në gjoks dhe në balë, tu u zhigatun deri në gjujnë balt e prap zort, nga uja i bahen pal. Shpërblim qesharak, përqindej afshëndit, vetëm lek 3-4 dhe marsh. Mjerimi ka i herë, i ka faqet e lustrume, buste pesmatume, mollzat e ngjyrume, trupin përmenore e një tregtis nëtë, që ashtë i gjukun të binë shtrat vet i dytë, dhe për atë shërbim ka për të marrë do franga nër qarqaf, nër ftyra dhe në nërgjegje danga. Mjerimi gjithashtu len edhe në trashigim, jo veç në përbanka dhe në gjatë patunshme, por eshnat e shtremta e në gjoks në idhim, mund që të len kujtim ditën e dikurshme, kur pullazi shpis u shem dhe ra nga kalpsin e kohës dhe nga pesha qilit, kur mbi gjithë shka u një të mërshmi za, plot mallkim dhe lutje, si nga funi i ferrit, ish zan i njerjut që vdiste nën tra. Kështu, nën kam të ranë të Zotit e gërsum, thot prifti, vdes ai që çon jetë dhunum. Dhe me këto kujtime, kësilloj fatkeqësinash, mushet gote helmit në trashigin brezninash. Mjerimi ka motër ngushlluse gotën, në pjetorit qelpta, pran tryezës plot stralt neveritshme, shpirti me etje derdh gotën në fyt për me harru 99 halle. E gota e turbull, gota satanike, tu e ledhatu, e pickon si gjarpni, dhe kur bie njeriu, si gruni prej drapni, në tryez qanë qeshet në formë tragjikomike. Të gjitha hallet skamin goti myt, kur 100 i derdh, një nga një në fyt. Mjerimi mes dëshirat, si hyjet ersina, dhe bajnë tym si hejt që i ban shkrum shkreptima. Mjerimi s'ka gzim, por ka vetëm dhima paduruse që të bajnë të shmenësh, që të apin litarin shkosh file të varesh, ose bahe fli e mjere paragrafesh. Mjerimi s'don mshirë, por don vetëm të drejtë. Mshirë, bi bastar dhe etënve dinak, cilët në mënyrë pompoze, po si farisejt, i bin lodërtinës me njëjtë dhe lprak, tu jalshu lypsit një grosht holl në shplak. Mjerimi është një njollë pa shlyshme në baltë njerëzimit që kalon në përshekuj. Dhe këtë njollë kur nuk është e mundshme ta shlyjnë pa çavrat që zun myk nër tempuj. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Migjeni, ne do ta nisim nga fillimi. Do më thoni se ku edhe kur ka lindur njeriu, i cili më vonë do të bëhej një nga zërat më të fuqishëm të letërsisë shqiptare. U linda më 13 tetor 1911 në Shkodër, në një familje ortodokse. Mbi emri juaj mbart një histori interesante, duhet thënë. Nga e ka origjinën familja juaj? Mbi emri im vjen nga gjyshi im Nikola Dibrani, një shqiptar i ardhur nga krajina e Rekës së Maqedonisë. Ai ishte i besimit ortodoks dhe u vendos në Shkodër në gjysmën e 2 të shekullit të 19. Çfarë dini ju konkretisht për jetën e gjyshit tuaj? Fillimisht punoi si murator, më pas u martua me Stake Milanin nga Kuçi dhe krijoi familjen e tij në Shkodër.
para se të ndëronte jetë, la pas 2 djem, Gjergjin dhe Kriston. Baba juaj, Gjergji, mund të më thoni nëse ka pasur një rol në qytetin e Shkodrës dhe çfarë, ku konsideronte ky rol? Ai zotëronte një bar dhe ishte një njeri shumë i respektuar nga komuniteti. Ai pati dhe një rol në historinë e kishës ortodokse shqiptare apo jo? Po, në vitin 1922 u zgjodh përfaqësues i Shkodrës në Kongresin e Beratit, ku u shpall Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë nga Fanoli. Po nëna juaj Migjeni, çfarë roli kishte ajo? Nëna ime quhej Sofia Kokoshi, ajo u martua me baban tim në vitin 1900. Ishet një familje madhe apo jo? Po ishim 6 fëmijë. Unë dhe motra ime më e vogël, Olga, ndoqëm shkollën fillore serbe në Shkodër. A ekziston ende shtëpia ku ju keni lindur? Jo, ajo nuk ekziston më prej shumë vitesh. Ndodhej në oborrin e shtëpisë së Trimçeveve dhe për shumë vite, nga viti 1961 deri në vitin 1993 shërbeu si muzeu i Migjenit. Migjeni, ku jodhët ju hapat e para në arsim? Arsimin fillor e mora në Shkodër në një shkollë ortodokse. Më pas, rruga juaj ju çoi larg Shkodrës. Pse pikërisht? Nga viti 1923 deri në vitin 1925 u shkollova në Tivar. Atje ishte shpërngulur motra ime e vogël, Lenka, e cila ishte martuar me Llazar Jovanin, familje të cilit kishte origjinën nga Kavaja. Migjeni, kush ju hapi juve rrugën në drejt studimeve të mëtejshme? Ishte daja imi Jovan Kokoshi, ai më mundsoi një bursë për të studiuar në gjimnazin e Manastirit. Dhe çfarë përfaqësonte ky manastir për ju? Në vjeshtën e vitit 1925 u nisa drejt qytetit të alfabetit të gjuhës shqipe për të vazhduar shkollimin. Dhe si ecën studimet e tua atje? Në vitin 1927 përfundova semi maturën me rezultate meritore. Megjithatë, rruga juaj mori një tjetër drejtim apo jo, por në këtë rast nuk ishte zgjedhja juaj. Po, në vitin shkollor 1927-1928, kundër dëshirës time më regjistruan në seminarin ortodoks Jan Shën Teologu në Manastir. E çfarë dëshmonte diploma që ju morët pas përfundimit të seminarit? Diploma më shpallte kandidat të aftë për shërbimi kishtar, për mësim të fesë dhe për studime të larta universitare. Si vrit buka ime, ku jam rrit, qene këshekulli, larg prej teje, male kom blon, gjakun deje. Qifte linzot e kur disa kongës remen, Zimja nisa, cilë per plot, dhe zullime shtat bajrakte, bukësime pe madhështine, historis vinë komine, qifte lis. Dit pranverën, lullëzon stina, shtrit tërbuni, thjedh gomina, ka dalë buka, sot me prit, Nikolas që i ka dhënë drit, ditën e bukur, pranverore, erdhë një gjeni në përmendore. Kurën kaj bashk me vocrakët, erdhë në pukën ku u shkri, du i dhanë dritën si qili, në vitet dhimbjesh, erdhë poeti ku la dhimbje gjeti. Ka fshat që s'ka përdihet, ashtër vëlla mjerimi. Ka fshat që të mbet në fyt dhe të zë trishtimi,
Kur shef tyrat zbeta dhe sytë jeshilda që të shikojnë si hije dhe shtrim duart e mbita, edhe ashtu të shtrime mrapa teje mbesi, të tanë jetën e vetë deri sa të vdesi. Mirë se vjen me madhështin ku fitove për jetësin buke kryp sofra e pukjanit zemra e bardhju hap viganit reze më bete reze fale mesazh drite mbi këto male. Gjallë mes neshtman vepra jote në përprezat vite mote pije drita që nuk erësh jetë frymëzimi që nuk shterësh reze më bete reze fale mesazh drite mbi këto male. Reze më bete reze fale mesazh drite mbi këto male. Pas diplomimit, mund të më thoni se cili ishte hapi juaj i parë? Më 22 qershor 1932 u nisa nga manastiri për në Tivar, pranë motrës time Lenkës. Dhe atje besoj nisi jeta juaj profesionale, apo jo? Nga viti 1933 deri në vitin 1937 punova si mësues i shkollës fillore në Vrag të Shkodrës dhe në Puk. Mund të themi se në ato zonë, pikërisht atje, lindi edhe shkrimtari i madh Migjeni. Po, ishte koha kur zhvillova veprimtarinë time letrare. Edhe kur u botuan shkrimet e tua të para? Shkrimet e mia të para u botuan në vitin 1934. Bashkëpunova me revistat Iliria, Bota e Re dhe të tjera. Në vitin 1936 ju botuat Vargjet e Lira. Çfarë ndodhi me atë libër Migjeni? I përmblodha poezitë e mia në librin Vargjet e Lira, por censura nuk lejoi që ai të qarkullonte. Duhet thënë se gjatë asaj kohe ju takuat edhe emra mjaft të rëndësishëm të letërsisë shqiptare, apo jo? Po, takova Petro Markon para se ai të nisej në Spanjë. Kalova dhe një verë me Lazar Radin, i cili më vonë më kushtoi një libër kujtimesh. Ndërsa viti 1937 ju gjeti larg Shqipërisë. Pse? Shkova në Itali në sanatoriumin Torre Pellice, me shpresën se do të shërohesha nga sëmundja e mushkërive. Arriti mjekësia që ta ndryshonte fatin tuaj? Jo, përpjekjet e mjekëve qenë të kota. Sëmundja kishte bërë tashmë të vetën. Jeta juaj u mbyll në 26 gusht 1938, apo jo? Po, në 26 gusht 1938. Migjeni, megjithatë krimtaria juaj nuk u shua me ju. Kam lënë në dorëshkrim një pjesë të rëndësishme të prozës sime. Çfarë ndodhi me veprën tuaj pas çlirimit të Shqipërisë? Trashëgimia ime letrare u bë e njohur plotësisht. Veprat e mia të plota u botuan disa herë, u përkthyen në gjuhë të ndryshme dhe për jetën e krimtarinë time u botuan shumë studime e artikuj. Migjeni, juve ju quajnë poeti i mjerimit, apo jo? Sepse u bëra zëdhënësi më besnik dhe më i ndërgjegjshëm i njeriu të thjesht, i fshatarit dhe i punëtorit shqiptar, në një kohë kur vetë qenia e tyre ishte në rrezik. Cila ishte pamja e Shqipërisë që ju frymëzoi ju të shkruanit, Migjeni? Ishte një Shqipëri ku mjerimi kishte zëvendësuar shpresën, ku edhe malsori që kishte përballuar robërin, po vdiste urije. Dhe çfarë ju trondiste më shumë në atë realitet? Kontrasti. Nga njëra anë uria e popullit, nga ana tjetër luksi dhe shpërdorim i pushtetit. Migjeni, më thoni se si e shihni ju mënyrën se si përdorej pushteti? Shoh një pushtet që forcon xhandarmerinë jo për të mbrojtur vendin, por për të ndëshkuar kundërshtarët politik. Në shkrimet e tua përmendet edhe ndjekja e kundërshtarëve. Çfarë donit ju të denonconit? Një sistem që vriste pas shpine, syrgjënoste dhe dënonte njerëzit për bindjet e tyre. A mendoni ju se vargjet e tua flasin vetëm për kohën tuaj? Jo, edhe sot ato lëshojnë alarmin dhe qjerrin maskat e shfrytëzuesve. E kush janë këta shfrytëzues, nëse mund t'i theme? Ata që vishen me petkun politik
mbulohen me hipokrizin e premtimeve dhe kërkojnë të mbeten përgjithmonë në pushtet. Dhe çfarë rreziku sjell një pushtet i tillë? Ai synon të glabërojë dhe të shes çdo cep të Shqipërisë. E çfarë përfaqëson për ju çdo poezi apo rrëfim të cilin ju keni shkruar? Një dëshmi për plagët sociale të njeriut dhe të shqiptarit. A i përkasin ato plagë vetëm brezit tuaj? Jo, janë plagë që te kalon kohën time. Si nuk kam një grusht fort, ti bi mund zemër, mali që s'psan, ta di edhe i se gjdo me than i dopt, në agoni të përdihet, si vigan i vram. Unë, lugat si hije të razume, trashigimtari vujtjes dhe i durimit, enë mi barkt malit me ujen e zgjume dhe me klithmat pak naquna t'instiktit. Mali hesht, edhe pse për ditë mbi lkur ti, në loj varimtare, kërkoj me gjet një kafshat ma të mirë, por më rren shaka, shpresa gënjeshtare. Mali hesht, edhe në heshtje qesh, e unë vuj, dhe në vujtje vdes. Po unë, kur kam për t'u qesh, apo ndoshta duhet ma part vdes. O, si nuk kam një grusht fuqishëm, malit që hesht, mund zemër me janjesh, ta shoh si dridhet nga grushti paliqëm, e unë të knaqem të uqesh. Migjene, kur sëmundja ju arrënon të trupin, a menduat ju ndonjëherë të ndaloni së shkruari? Jo, dhe kur isha dërmuar fizikisht dhe sëmundja më përshpëriste të heshtja, nuk u ndala. Dhe çfarë ju jep të forcë? Ndërgjegje se duhet të thosha të vërtetën dhe kur e dija se po shuesha dal nga dal. Edhe si ju kishte ndryshuar mjerimi që ju e prekni të hasni dita ditës? Më kishte plagosur në trup dhe në shpirt. Por pas vdekjes duhet thënë se shteti shqiptar ju nderoi apo jo? Po, në vitin 1956 eshtrat e mi u sollën atë, ndërsa në vitin 1957 mu dha pas vdekjes titulli mësues i popullit. Migjene, po çfarë keni kuptuar ju për shoqërinë që të tjerët nuk arrinin ta shihnin? Duhet ta prekem, sepse jemi pikërisht në ato kohra që mund të diskutojmë lirshëm me një figurë si ju. E kuptova zhvillimin dialektik të shoqërisë dhe e pash botën kapitaliste si një sistem që sipas meje po shkon drejt theqafjes. Edhe grupet komuniste të kohës ju kanë vlerësuar, por ju nuk i keni besuar plotësisht ato. Pse? Sepse nuk isha komunist i egzaltuar. Në të vërtet nuk isha fare komunist. Megjithatë, në krijimtarin tuaj ka vargje të cilat janë interpretuar si afër ideve të majta, duhet thënë. Unë të ketë ndonjë varg frymëzues, por nuk kam shkruar poezi që glorifikon ideologjinë apo valën e diellit alegorik. Atëherë, si do të ma përkufizonit veten tuaj? Si një realist, Dhe çfarë do të thotë, çfarë nën kuptimi ka të qenurit realist? një intelektual që përpiqet ta shoh botën ashtu siç është, pa iluzione dhe pa zbukurime. Migjeni, çfarë dallonte mendimin tuaj nga i shumë intelektualëve të kohës? Besoj se isha më i emancipuar se rrethi intelektual ku jetova dhe krijova. E për çfarë donit ju të flisnit përmes letërsisë? Çfarë donit të përcjellnit? Për botën, për njerëzit dhe për problemet e shoqërisë shqiptare, por edhe të njerëzimit. Në shkrimet e tua hasim edhe referenca filozofike. Pse ju të rishte mendimin Nietzsches? Në çast të frymëzimi i referohem Nietzsches krejt natyrshëm, si pjesë e kërkimit tim intelektual. Në të njëjtën kohë, ju flisni edhe për paçavurat, mira vjeçare. Çfarë simbolizojnë ato? Janë simbolet e shpresave të humbura që flasin me klithma të dëshpëruara për një jetë që ka perënduar. A është gjitha kjo një metaforë për fundin e idealeve? Është kujtesa e një kohe kur njerëzit besonin se kështjellat mira vjeçare shkëlqenin të lumtura, ndërsa realiteti u argëzoi atë besim. Migjeni, cila ishte ëndra e cila qëndronte në themel të gjithë krijimtarisë suaj? Aspirata ime ishte një botë e re ku njerëzit e thjesht të jetonin të lirë, të lumtur, me dinjitet njerëzor dhe pa frikë për të nesërmen. Dhe çfarë përshkon nga fillimi deri në fund veprën tuaj?
një humanizëm aktiv që nuk pajtohet me padrejtësinë dhe kërkon ndryshimin. Duhet thënë se në poezitë tua të para, sikurse është Zgjimi apo Të birt e shekullit të ri, ju keni dhënë mesazhe të forta. Çfarë doni të shprehnit nëpërmjet tyre? Pakënaqësinë e thellë ndaj realitetit të kohës dhe ëndrrën për një të ardhme më të bukur. E si e përcollët këtë ëndër në vargjet e tua? Përmes figurave të gjalla romantike, Dhe kundër kujt ngrihej zëri? kundër amullisë shoqërore dhe forcave që e mbanin vendin e errësirë. Çfarë simbolizonin për ju kalpsinat që kërkojnë shejtnim? Forcat që kërkonin të shenjtëronin një realitet të kalbur dhe të padrejtë. Përveç kritikës, mi gjeni, ju keni përcjellur edhe simbolet të tjera. Mund të më thoni konkretisht çfarë përmbante poezia juaj? Dëshirën e zjarrt për një agim të lumë dhe të drejtë kombëtar, si dhe thirrjen për të luftuar për ditë më të mira. Mund të më thoni se si ka ndryshuar rruga juaj si shkrimtar? Kalova shpejt në romantizmin revolucionar në realizmin kritik. Dhe cila tema kanë zënë vendin qendror në krimtarin tuaj? Shumë shkurt. Varfëria e thellë e masave. Po pse ishte kaq shumë e rëndësishme për ju ta shfaqni mjerimin e kohës? Sepse duhet të dilte në dritë humnera e vuajtjeve ku ishte hedhur populli. E nëse mund ta ndani me ne, kush janë heronjt e veprave të tua? Të papunët që luftojnë për kafshatën e gojës, malsorët në zgrip të jetës dhe njerëzit që shoqëria i kishte flakur në arres. Po kështu, nëse unë dalem tani më tek poema e mjerimit, ju doni t'i tregoni lexuesit, dëgjuesit çfarë? Pamjen e gjallë dhe rënqethëse të jetës së masave të shtypura, e të shfrytëzuara, të gjënjëzuara nga mjerimi. Sipas jush, kush e mbante gjallë këtë mjerim? Një sistem që sundonte vendin dhe mbrojë nga monarkia çifligaro-borgjeze. Ndërsa në shkrimet si Zoti të dhasht, ju keni kritikuar fort. Kë? Indiferentizmin e klasave të kamura ndaj vuajtjeve të popullit. Pak dritë, pak dritë, pak dritë, o shok, o vlla. Të lutem, pak dritë në këtë natë kur shpirti vunë. Kur të dhem, e sti që të dhem, e syni gjumë nuk ka. Uren, nuk din që uren, don e s'din se që don. Pak dritë, o burë, o hero, nga do që t'jesh, burë që shkatron dhe ndërton sërish. Pak dritë vetëm, të lutem, mshirë të kesh, se do të shmenem në këtë natë, pa gjumë dhe pa pish. Oh, ta kisha pishën të madhe dhe të mezun, me flakën e pishës, në qilin e kësaj nate ta shkrujshe kushtrimin, e hu burit tretun, do ta shifsha valen tane në majt një shpate. Por pish nuk kam, e vetëm janë burrat, shokt. Dergjem në ersin, pa gjumë dhe pa dritë, as kur s'më gjonë, qiren, kot më kot. Hesht, more, hesht, por qënro shpirt. Gjeli kënon dhe thot sa është afer drita. Gjel, ren as ren, cila është fjala jote? Kur ti kënon, thonë sa është afer drita. Por unë zbesoj sonte në fjalët e kësaj bote. Hiq muni qafe, mendimet. O jastek, ty të roki, të përqafoj si shpëtimin, më falat të që du, gjumin dhe andrimin, e dy busve që përshpërisin ngushëllimin. Migjeni, çfarë realiteti shinit ju jashtë mureve të kishës dhe të xhamis? Një vend ku foshnjat ngrinin nga të ftohtit dhe ku mjerimi ishte bërë pjesë e jetës së përditshme. Në veprën tuaj ju përmendni edhe nanën malësore, pse? Sepse ajo detyroi të tregonte nderin për të shpëtuar djalin e saj të sëmur, të vetmi filis të jetës së saj. Edhe hajduti vogël zë një vend në krimtarin tuaj, çfarë donit ju të tregonit përmes tij? Se kishte vjedhur vetëm aq sa të shuante urinë për një çast, por nuk gjente stre as në kish. Çfarë të shqetësonte në predikimet e kohës, Migjene? Që dënonin mëkatin, por nuk i jepnin përgjigje urisë dhe mjerimit të njerëzit.
Po lëmosha, a ishte zgjidhja? Shpesh nuk jepej. Mjaftoheshin me fjalët Zotit të dhasht. Edhe si tingëllonin për ju ato fjalë? Si një ngushëllim bosh për njerëzit që kishin nevojë për bukë, jo vetëm për bekime. Në ato çaste, ku ishte Zoti në mendimin tuaj? Duke sikur ishte larg dhe kishte harruar njerëzimin, e aq më tepër shqiptarët. Çfarë ndjenja ju pushtonte ju migjeni përballë këtij realiteti të hidhur? Një keqardhje e thellë e përzier me pesimizëm dhe zemërim për fatin e njeriut. Nëse unë të pyes tani migjeni se çfarë të dallonte nga poetët e tjerë të kohës, si do të mund të marr përmbledhje? Një njeri kurengritës, por një kohësisht humanist dhe altruist. Migjeni, dhimbja e kujt ju prekte më shumë? E të gjithë të vuajturve në vojtjet e tyre shija mjerimin e njeriut, Dhe çfarë të trishtonte më shumë tek ata njerëz? që nuk arrinin të shijonin të mirat dhe kënaqësitë e kësaj bote. Ndërsa për botën tjetër, Mendja ime ishte te jeta që jetonte njeriu këtu, jo te premtimet për një botë tjetër. por me cilat njerëz ndiheshit ju ngrohtë dhe më pranë? Me nxënësit, me punëtorët, me fshatarët dhe me të gjithë ata që mbartnin halle e brenga. Në veprën tuaj migjeni një vend të rëndësishëm ze dhe rinia. Pse? Sepse e shija afshin djaloshar që nuk gjente rrugë të shëndetshme për t'u shprehur dhe shpesh degeneronte. E nëse do të mund të më përkufizoni të veten vetëm me një fjalë, cila do të ishte ajo? Humanist. E çfarë do thoshte humanizmi për ju? Të jesh gjithmonë i gatshëm të ndihmosh dhe të sakrifikohesh për të mirën e përgjithshme. Po përballë padrejtësive, si reagonit? E denoncoja çdo padrejtësi dhe stigmatizoja çdo shpërdorues të moralit, çdo mashtrues dhe çdo abuzues. Ju e ndjenit si detyrim këtë? Sepse besoja se intelektuali nuk duhet të hesht përballë së keqes, Po figurën e intelektualit të vërtet, si e shikonit? jo si një njeri që kërkon rehati, përfitim apo llokmën e vet, por si dikush që mban përgjegjësi ndaj shoqërisë. Edhe në fund, cilët rrugë zgjodhët ju për veten tuaj? Rrugën e Sokratit të vuajtur, jo të derrit të kënaqur. Migjeni, ju ja kushtuat këngët e tua të këndueme dhe të pakëndueme njeriut apo jo? Ja kushtova njeriu të thjesht, atij që përpiqet të gjendë rrugën e mbijetesës dhe rrugën e njerëzisë. Ishte e lehtë ajo rrugë për njeriu në kohën suaj? Jo, ishte një rrugë që shtrohej me shumë mund, vuajtje dhe sakrifica. Çfarë ishin për ju këto këngë? Ishi një kohësisht djepi ku pushoja për një çast dhe arkivoli ku do të më pushonin eshtrat e mia në përjetësi. Jeta juaj ishte shkurtër, por e rëndë. Me çfarë u përballët? Me grushtet e rënda të jetës dhe me vuajtje që më prekën jo vetëm mua, por edhe të gjithë ata që jetonin në mjeri. A vuajtët vetëm për dhimbjen tuaj? Jo, vuaja me vuajtjen e të gjithë njerëzve të kësaj bote. Në një realitet kaq të vështirë, si arritët ju të krijonit? Edhe pse u trajtova keq materialisht dhe isha e sëmur nga kushtet e rënda të jetës, krijova përmes një vizioni të fuqishëm artistik një komunikim të veçantë me lexuesin tim. A e dini ju se sa e vështirë ishte betejë që ju kishit zgjedhur të kryenit? Po, e dija se përballja me të ligat, padrejtësitë dhe nopranit njerëzore ishte e rëndë dhe e pabarabartë. A besonit në finale se do të mund ta fitonit atë luftë? E dija që nuk do ta fitoja plotësisht atë luftë kundër së keqes. Shumë njerëz në fakt ju kanë kërkuar që ju të heshnit apo jo? Po, shëndeti im i dobët, njerëzit që më donin edhe regjimi më shtynin drejt heshtjes. Ka pasur momente kur dhe vetë trupi juaj ju ka kërkuar të ndalonit apo jo? Po, kishte çaste dëshpërimi kur edhe vetë migjeni fizik i thoshte migjenit krijues hesht, Ndërkohë ju nuk heshtët. sepse shpirti im nuk mund të hesht përballë një bote të zhytur në padituri, skamje dhe mjerim, Deri kur vazhdoi zëri juaj të jehonte? deri në rënkimin e fundit të shpirtit tim. E cilat ishin fjalët e fundit që lanë gjurmë në shkrimin i fundit Skënderbe? Një pyetje për atë që po humbiste, ku janë orët, muzat, shtojzavallet e zanat, ku janë ato bukuri që dikur sillnin magji dhe fatbardhësi. Sot shumë diskutohet për mënyrën se si trajtohet figura juaj. Çfarë do t'i thonit tani shoqërisë shqiptare? Një poet nuk duhet të harrohet nga indiferenca, keq interpretimet apo mohimi. Vepra duhet të gjykohet për atë që i ka dhënë ndërgjegjës njerëzore. E nëse do të mbetej një mesazh nga krimtaria juaj migjeni, cili do t'ishte ai? Që njeriu të mos humbas ndjeshmërinë ndaj njeriut, sepse aty fillon edhe njerëzia dhe drejtësia. Të falenderoj. Faleminderit ju.
për më dhe ndrin si yll mbi shkrepa rosa jeta I dashur mik, ishim këtë mbrëmje e me një uragan që mund ta bënte më të mirë Shqipërinë. Nuk ishte një pap, sikur se thot për veten e tij, por një poet guximtar që i nxori në sipërfaqe të palarat, prapambetjen, ignorancën, fudullukun, bajraktarizmin dhe pse jo edhe mungesën e shprehur të qytetarisë në shoqërinë e kohës, të asaj kohe të zezë ku ai jetoi. Ishte një grush pothuajse i vetmuar që donte ta godiste malin që nuk bzante, ndërsa mali nuk tundej dot. Për më keq ai heshte, ndërsa poeti vuante dhe në vuajtje do të vdiste. Ishim këtë mbrëmje e me Migjenin. Bashk do të dëgjojmë të enjten e ardhshme. Nga Elmira ju vjen përshëndetja e fundit. Ka pyetje
që nuk u bën kur. Ka zëra që ende kërkojnë të dëgjohen. Një ustim për te kohës. Një bisedë me ata që nuk jetojnë më. Intervistë hipotetike me mua Almiron.